Unë si duhet? I kom pranu dy fermer nga komuna Vushtrisë, në zyre. Më kanë thonë minister, Shukri Gjaferi, pe Dobërlukës Vushtrisë, ka dalë në fshatrat e Vushtrisë, edhe po deklaron se ata që i dhonë mjete financiare, a i ka fuqi edhe ndikim mrena Ministrisë Bujqësisë me a aprovu grantet. Këmë thonë, djemë ju falenderoj shumë për këtë informacion, e une prej tash kam detyrim ligjor, kushtetus, penal, me bashkëpunu me organet e rendit. Kam thirë polici e prokurori. Ky fermeri Gjaferi ka rrit që me siguru listën preliminare të atyre që e kanë kalu ose i kanë plotësu mas shumë të kriteret e që vinë nga komuna e Vushtrisë. Edhe prokuroria, policia i kanë ndërmarrë veprimet, këta zotnit e kanë realizu takimin e dytë, ja kanë qu domjete financiare, kur ka dalë prej restoranit, ai personi është arrestuar. Edhe mediat nuk e kanë raportu këtë skandalin korruptiv që ndërlidhet me Ministrinë e Bujqësisë, ku ministri ka kontribu në sigurimin e provave materiale. Kjo kënë vullnet jam politik, me bashkëpunu edhe prej ditës të parë kam qenë i angazhum. Edhe ky zyrtari, dhe thëtë nifet si personi që ja organizon tubimet elektorale një kandidate dhe një deputete në kë fushatën Vushtrisë. Kujtë ato? S'na të regove dhe njëse... S'pe gjuj krejt plumat, pilom do për ma vonë. A, plumat, për plumat keme pyetje më pastaj. Buzhal. Minister, ju...